Ministria e Drejtësisë refuzoi dëm shpërblimin për të dënuarit në rastin Sopoti. Pas 3 muaj shpritje, në zyrën e avokatit Vullnet Paçuku erdhi një vendim në të cilin thuhet se 6 të dëmtuarit, Sulejman Sulejmani, Samet Lutfiu, Hasan Klaiqi, Shaban Limani, Zenel Klaiqi dhe Shaqir Sulejmani, u refuzohet kërkesa për marrjen e dëm shpërblimit në vlerë të përgjithshme prej 124 milion denarëve. Avokati Paçuku thot se ky vendim është kulmi jo seriozitetit të ministrisë, të cilët jo vetëm që nuk e kanë dhënë një ofertë, por as nuk kanë treguar arsyen pse refuzohet kjo kërkesë. Ai shprehet se dëm shpërblimin do ta kërkojnë përmes gjykatës civile dhe kjo do të zgjas procesin me vite, duke u kushtuar për shpenzime burokratike nga 5.000 euro secilit prej ishte burgosurve. Do ta kemi parasysh se personat në rastin e Sopotit kanë qenë në vujtje të dënimit, në paraburgim dhe paraburgim shtëpiak në kohë zgjatje nga 5-6 deri 10 vjet. Kjo ka ndikuar që ata të mos kenë të mira materiale, të mos kenë financa, që tashi do jenë të detyruar të paguajnë për të realizuar të drejtën e tyre. Përveç kësaj, problemi i ditur sepse kjo procedurë do zgjatet mes 2 edhe 3 viteve të tjera. Si pas praktikave të mëhershme, Ministria e Drejtësisë ka paguar dëm shpërblimet më të larta deri në 3.000 denar për një ditë të privimit nga liria të personave të pafajshëm. Por avokati thotë se kësaj shume do t'i shtohet edhe dëmi shkaktuar shpirtëror. Paçuku shprehet se përmes procedurës civile të dëmtuarit do të marrin dëm shpërblimin më të lartë se sa mund të kishte ofruar Ministria e Drejtësisë. Ndonë se vetë Ministria Deskos ka para disa javësh tha se të dëmtuarit në rastin Sopoti do të dëm shpërblehen si pas ligjit, ajo sot deklaroi se me këtë çështje do të merret gjykata civile. Od aspekti nga Ministerstvo të Zakrate, një nëmame odbivanja, tuku postatka të udi oni koji shto barat, ako im je dosudeno vë sudot, znači sudot im dosuduva deka bila nepravedno pritvaran i slično. Во тој случај тие се обраќаат до Министерството за правда за спогодба, со на тоа што нема критериуми во основа на кои што може да се најде таа спогодба, ние ги патуваме на судско остварување на правата. Така што тоа е стандардна процедура која што е буквално за сите. Rastin Sopoti e mori në shqyrtim prokuroria speciale dhe me 19 mars gjykata penale i shpalli ata të pafajshëm duke i liruar nga çdo mas ligjore në mungesë të provave. Në gjykimin e parë 11 të akuzuarit nga fshati Sopot ishin dënuar me mbi 150 vjet burg. Si pas gjykatës penale, ata kishin kryer veprën penale pas të cilës në vitin 2003 humbën jetën 2 ushtarë të NATO-s nga kontingenti polak dhe një shoqërue civil. Disa Sopotas kanë vuajtur dënimin nga 2 deri në 7 vjet burg, kurse pas rikthimit të lëndës në shkallë të parë nga Supremja, vitet në vazhdim janë mbrojtur në liri.